Kriza financiare, taksa mbi të varfrit. Në vitet e fundit të perandorisë osmane, Damasku përjetoi një deficit financiar dhe një mungesë serioze të fondeve buxhetore, gjë që i detyroi guvernatorin, valiun e tij, Esad Pasha, që të kërkonte një mënyrë për ta zgjidhur krizën. Përkatësisht, përmendet se me këtë rast, guvernatori i Damaskut që i takonte shtetit osman, Esad Pasha, që jetoi midis viteve 1706 dhe 1758, mblodhi bashkëpunëtorët e tij për të konsultuar me ta rreth zgjidhjes së krizës financiare në të cilën kishin rënë. Në atë rast, ata propozuan që të vendosej një taks shtesë për njerëzit që merreshin me prodhimin e tekstileve në Damask. Esad Pasha i pyeti ata: "Sa mendoni se do të na sjellë kjo taks?" Ata u përgjigjen: 50 deri në 60 thas me monedha ari. Esad Pasha tha: "Por ata janë njerëz me të ardhurat kufizuara. Ku do të marrin kaq shumë para?" Ata thanë: "Zotri, le t'i shesin stolit dhe xhepahirët e gravet e tyre." Atëherë Esad Pasha u tha atyre: "Çfarë mendoni nëse e fitojmë këtë sasi të nevojshme të parave në ndonjë mënyrë tjetër?" Ata të gjithë heshtën. Të nesërmen, Esad Pasha i dërgoi një letër muftiut dhe i kërkoi që të takojë fshehurazi me të. Kur erdhi muftiu, Esad Pasha i tha: "Ne e dim se prej kohësh ti po sillesh në mënyrë të pahishme në shtëpinë tënde dhe se po i shkele rregullat e sheriatit. Andaj vendosa që për këtë ta njoftoj portën e lartë në Stamboll. Mirë po mendova se është më mirë që këtë së pari t'u a them juve në mënyrë që nesër të mos keni prova kundër meje." Muftiu u shqetësua nga ajo që dëgjoi nga valiu dhe filloi të lutej dhe t'i ofronte shumë parash vetëm për ta mbyllur çështjen. Fillimisht, ai ofroi 1000 monedha prej ari, të cilat Esad Pasha i refuzoi. Pastaj muftiu e dyfishoi shumën, por valiu përsëri refuzoi. Më në fund u ra dakord që muftiu t'i dorëzonte valiut 6000 monedha prej ari. Të nesërmen valiu e thiri kadiun, gjykatësin, dhe i tha se ai ishte i vetëdijshëm se po merrte rishvet dhe po e përdorte pozitën për interesat e tij dhe se po e tradhtonte besimin edhe ndaj tij. Kadiu u tremb për veten e tij dhe menjëherë i ofroi valiut të njëjtën sasi si kur muftiu, të cilën valiu e pranoi. Më pas radha ishte inspektori të tregut, pastaj e përfaqësuesve të tregtarëve dhe tregtarëve më të pasur. Pas kësaj, Esad Pasha i mblodhi bashkëpunëtorët e tij, të cilët e këshilluan të vendoste një taks të re për të mbledhur 50 thas me monedha prej ari dhe u tha atyre: "A keni dëgjuar se Esad Pasha ka futur ndonjë taks të re në Sham?" Ata thanë: "Jo, nuk kemi dëgjuar." Ai u tha atyre: "Por unë përsëri i mblodha 200 thas me monedha prej ari në vend të 50 që duhet të mblidhja në mënyrën që ju e sugjeruat." Bashkëpunëtorët e tij të habitur pyetën me një zë: "Si e bëre këtë?" Ai u përgjigj: "Është më mirë të qethet leshi i deles se sa të rripet lëkura e qengjit." Ky tregim është shenjë urtësisë, ndershmërisë dhe drejtësisë së pushtetarit, guvernator, ministër, deputet, kryetar, komandante të tjerë, i cili nuk e pranoi propozimin e rrethit të tij oportunist, që mandatin e tij ta shpëtonte duke e zgjidhur problemin e krizës financiare në kurrizë të njerëzve të varfër.